Përshëndetje. Sot po fillojmë me ato që është më elementare në matematikë, po problemi kryesor është se shumica e çështjeve, domthonë problemeve elementare, njerëzit ose studentët ose nxënësat i kanë dobësi. Rregullat e mbledhjes edhe rregullat e shumëzimit. Çka janë rregullat e mbledhjes, çka janë rregullat e shumëzimit? Domthonë, kur na përfillojmë me numra, po këto njëjta vlen tani edhe për shprehje edhe për veprime të tjera kryesore. Nëse i kem një numër, nëse nuk ka parashenjë, nëse nuk ka parashenjë, nën kuptohet vetvetiju që ky e ka plus, parashenjën plus. Plusi, nëse të një numër, ose të një shprehje, ose të sinus, ose të kosinus, nuk është e cekur, atëherë nën kuptohet që parashenja është plus. Do me thonë, nëse parashenjat janë të njëjta, për shembull, plus 2 plus 4, rregulla është e thjeshtë. Parashenja mbetet numrat mbledhen, numrat shprehjet plus mbetet plus 2 plus 4 6. Kur është plus zakonisht nuk shen lot. Vazhdojmë tjetër. Tash nëse numrat janë me parashenja negative. Për shembull, minus 2 minus 4, një pjesë e madhe e njerëzve, e nxënësave, e studentëve, kur gabojnë, e lidhin, thënë, minus herë minus. Çka është gabimi elementar? Pse është minus herë? Këtu nuk ka herë. Këtu nuk ka, rregullat e shumëzimit nuk mund mu apliku këtu. Pse nuk mund mu apliku? Sepse këtu nuk është operacioni shumëzimit. Po të kishtë qenë minus 2 herë minus 4, atëherë kjo është tjetër se. Pse? Se këtu nën kuptohet, kjo pika ose x, nën kuptohet veprimi i shumëzimit. Këtu, një pjesë e madhe, kur bëjnë gabime, qyri ku e kam shkruar, një pjesë e madhe e nxënësave, se kam një përvojë këtë gjatë, 10-15 vjetë me nxënësa, me kursista, kështu që kur të shprehen, thujnë minus 2, minus herë minus plus. Po këtu nuk ka minus. Do më thonë, nëse është parashenja e njëjtë, minus 2, minus 4, minusi jetë, mrenja mbledhet 2 plus 4. Pra është minus 2 plus 4 është 6. Kjo minus 2 minus 4 çka i bjen me më kuptu kështu pas shqip. Kështu shqipi vjen nëse sot që shkon shkolli, edhe rastisht nuk qillojnë parët me vetë, edhe një fashuk e të të thu, apo një 2 euro me midhon se du me bledh diçka, jam me 2 euro. Rastisht edhe të njës të ke haru mja marrë babës parët, edhe ja lyp ati shukit apet njëtit, i thu, a bën, edhe një 2 edhe një 4 euro se po mjë diçka me bledh sot pak ma shumë? Që tash, minus 2 edhe minus 4 është minus, a jetu pa, që dëmon të mbledhën ti e mbare, me mure një bërsh, tash e ashtuve edhe një herë, dëmon edhe një bërsh tjetër, edhe të akumulu. Vazhdojmë tjetër. Tash, në qofë se kjo është regula, dëmon regula numër 1. Në qofë se parashenjat janë të njëjta, parashenja mbetet, numrat mbledhën. Para ata që nivele pak ma të nalta, mos ta një vjetën keq, se do më thonë këtu, tash ka mujtë më konë 2a në 4 4a në 4, këtu ka mujtë më konë 2 sinus x cosinus x, këtu ka mujtë më konë 2 ln x, do më thonë, qka mujnë më mbledhë? Më mbledhë mujnë ato shprehje që janë të njëjta, për shembull. Jemi në klasë, qka mund më mbledh? Karikat në klasë. Nuk mund të më mbledh 2 karika me 2 banka. Do thonë 2 karika plus 4 banka sa është rezultati. Esenca është,
mund mu mbledh vetëm ato shpreje, ato terme që janë të njëjta. Tani këtu mund më konë për shembull, më paskon 2a në katror plus 4b, 2a nuk mund me bo 6, pse se këtu a në katror me b nuk kanë kur gjatë përbashkët. Edhe njerë, po vazhdoj, tash me rregullat e mbledhjes në rastin kur parashenjat janë të ndryshme. Bojmë njëtën detyrë që shtë, do të thonë 2 minus 4. Ose 4 minus 2. Këto më, besoj që e dim kejt, po dhe kjo i përgjigjet qasaj rregull që tash që një kemë rregullar nëmër 2. Çka është rregullar nëmër 2? Rregullar nëmër 2 thotë kështu. Në qoftë se kemë parashenja të kundërta, atëherë parashenja e jetë e numrit më të madh, ndërsa numrat zbriten. Domethënë, çfarë parashenje ka numri 2? Unë nënkuptu që në qoftë se nuk shkruhet kurrë, nënkuptohet që kjo është plus. Tash, nuk i këshyr parashenjat hiç, vetëm i këshyr numrat. Cili është numri më i madh? Po, shifët që është 4 që më i madh, domethënë, parashenja e numrit më të madh mbet. U kry, bacu kry. Domethënë, kjo është minusi e gjetur. Për qëti operacioni, do më për qëti vrojtimit, cili është më i madh? 4-2, që kjo. Tash, çdo herë pse i thojmë parashenjë e jo prapashenjë. Një pjesë e madhe e ndoncave. Cikleve pak ma tojta, i gabojmë përzumi e merë dyshin minus e ka, jo dyshin nuk e ka minus e dyshin, parashenjë, do më thonë pikë kësaj pikës e këshyrë për para, jo pas shenjë. Do më thonë, 4 që është më i madh se 2, shënohet minushi këtu, edhe tash që shka është rregullat? Që tash që kjo është ajo rregulla e artë. Këtu tash nuk ka më rënditje, këtu tash pi numrit më të madh jetë këtë numri më i vogël. Do më thonë, cili është numri më i madh? 4, që 4, minus jeket, pi numrit më të madh jeket, cili është numri më i vogël? 2. Pra, minus 4 minus 2 është 2. Tash, do më thonë, jo, mas një kohë, do më thonë, nuk ka nevoj mi zgjatë kështu, po kjo për çështje zakonisht mësimit që me marë konceptin më të letë, që në qoftë se kanë herë kur jenë test ose në provim ose, të pështelohet, do më thonë, truni pak, edhe të hup koncepti edhe të hup tuta e zë, tani i përzin hesapët, shkon me hapa më të sigur. Do më thonë, pse është kanë herë, jo një herë, por shumë herë në jetë është operacionet matematikore mi bën shumë hapa. Pse kur bën shumë hapa, atëherë ki mundësi me vret ku e ke bo gabimin për këtyne hapa. Qëse ti pi detyrës në fillim e ke dhënë rezultatin, aty nuk isha me su në kontrollon vetës e ta, do më thonë, ose jam me ne fashnu këtë rezultatin, atë nuk e merresh qyshu artë atë. Që edhe njëta edhe këtu të, do më pi numrit më të madh. Ky 4 është plus. Thamë, gjë numër ose term që nuk ka parashenjë, nuk kuptohet që është plus. 4 është më i madh se 2, pra plusi mbet. E njëjta, pi numrit më të madh, jeket numri më i vogël, edhe plusi jetë 4 minus 2 është 2. Tash, normalisht, plusat nuk shënohen. Kur të vjetë dy sa pari ki 200 euro, i kam plus 200 euro. Po të i nërguptohet se si thush 200 euro, do më plus është. E më pasë në që i ki bërsh 200 euro, të thumë, unë i kam minus 200 euro, bërë dhe thonë i kam bërsh. Tash, besoj, për mbledhjen janë të qarta. Rregulla edhe njëherë, shpejt. E këshyre, janë parashenjat njëjta, parashenja mbetët. Minus 100, minus 200 është minus 200, minus 50 është minus 100. Do më thonë, tash, kjo rregulla zakonisht vjen ligji i ndërimit vendit. Mund me thonë si 2 minus 4, si minus 4 plus 2.
Pse plus 2, se që është plus 2, që të plus 2 e qëtë për mas, qëtë minus 4, që në qëtë për pas, ligji ndrimit vendeve vlerë për operacionin e mbledhjes. Për shembull, këtu e kem minus 4 plus 2. Je shku sot në shkollë, të ka mungu pare të pare në shkollë, jam me një shukët 4 euro. Okej? Ja ke marrë 4 euro, hongre të shka vdekin të shka, bëhët mirë, ta shka bërë. Ditën e nesërme, ti i ki me veti 2 euro. Për ki këtë 4 mja la borqin, për e vetëm 2. Ta qëre shka është regula? Që shka është regula? Minus 4 plus 2, a i djarë e thot ti, 4 mi ke marrë, 2 mi ke këthy, do më hanë mi ki borqë edhe 2. Që këj minusi është në kuptimin e borqit. Pse për thëjmë pse për materializojmë me shembëj konkret, që për me mujtë me kuptu, se u paskon që me minus 50 bëhët 0, se ka njëherë minus 50, e vjetë studentën sa është minus 50, thujnë 0. Më kuj minus 50, 0, asë një shqiptar si shmit bërq. Sot i me 50 euro, bërq, njësa ti merë 50 euro, thotë të jem u letë, më dërë 0. Kështu që, minus, kur më se bën një gati gabim, tash, minus 3a, minus 3a, nuk është 0 i zemë. Minus 3a, hinë në regullën, minus është minusin vetët, tash aja me a në betët, 3 plus 3 është 6. Tani muj me shku edhe me sinus kosinus, po mos t'ju lidhe me ditën e parë pak më shumë, do më qëto jemë regullat e mbledhjes. Tash hinë të regullat e shumëzimit. Regullat e shumëzimit e një pjesë e madhe, e nxanca, i përzim regullat e mbledhjes me regullat e shumëzimit. Për shembull, plus here, plus. Këtu për mas mund më konë në i shpreje, plus 3, plus 6, plus sinus, minus sinus. Do më thonë, na nuk për na intereson, qëfar termi është mas plusit. Na për me vetëm si parashem. Për shembull, kur e kem a, në kuptohet që këtë plusi është përpër. Na jem të këshu vetëm qëtë plusin. Kur e kem tash për shembull, minus a, na nuk për na intereson, tash ketë kjo, po vetëm që këtë parashem. Do më thonë, qëka është që këtë në klapë. Kurën parashenjat e njëjta, plus here plus, minus here minus, kjo është regula e artë. Shumëzimi i shprejjeve me shenja të njëjta është pozitiv, do më hondel plus, plus. Tjetër, tash në qofë se ndrohet vendet, ligji i ndrimet vendet, vlerë të shumëzimi, do më thonë, plus here minus, është e barabartë, sigur minus, here plus, kjo është e barabartë me minus minus. Do më thonë, kur janë shenjat e njëjta, është plus, kur janë shenjat e kundërta, është minus. Këtu buhet shumë herë gabimi i nxancave njëtë. Në shkollë, në provim, në test. Se përzi që të regullën minus me minus here minus, me regullën minus 3 minus 3. Tani thëmë minus here minus plus 6 ose 9 ose shka më bërë nëse. Do më thonë, këtu nuk mund me përzi regullën e shumëzimit me regullën e pjesëtimit. Tani, në videot e tjera, tani do t'i zgjerojmë këtë farë koncepte pak ma shumë, kështu që për sot, pelojme që kaq. Në qofë se ju ka pëlqyer videoja jeme, atëherë mundi me bo subscribe, po në qofë se keni ndaj kërkes, ose në qofë se keni diçka e kom ka pëlqyer ma shpejt, ose kom këshillat, vërejtjet, sugjerimet janë të mirë se ardha, ju falenderoj për cilën. Kaloj shirë.